kur e ka pas pësmur me kancer, kush ja ka paguar, ku e ka bërë, dhe si e ka bërë. A e ka hetuar spaku këtë gjë? A do bëj deklarat Altin Dumani, Sotir Klapi dhe Arben Kraja për hetimin e shërimit të djalit të Edi Ramës? Nxjerr spaku faturën 1800 euro të heqjes një lipome të fëmisë tim? Nxjerr spaku faturën e heqjes së qafës mitrës që kisha unë me kancer dhe e thot si operacion? Për t'i dhënë ushqim medjave të Edi Ramës dhe të Rion Velis për operacione plastike? Nuk kam bërë asnjë operacion plastik, se po t'kisha bërë s'do kisha turp, ta thoja. Kam bërë një mbajtje të vetes time si grua, si vajzë, si gjitha gratë edhe burrat shqiptar sot, se po të shikosh më shumë i heqin vet latçunat se sa gratë sot. Paftyrësia më e madhe asaj deklarate të djeshme tregon haptas që kanë qëllim politik, dhe më vjen shumë keq që kjo gjë kalon cakun e komunikimit normal, timin me të gjithë ata që bëjmë palë e kësaj farse imorale në marrëdhënie me familjen time. Akuzojnë maman time se pas ka bler një shtëpi 310.000 euro. Po, more, ka bler. Po, mamaja ime nuk ka ardhë në Tiran në 2010. Mamaja ime ka ardhë në Tiran 1953. Mamaja ime ka mbaruar shkollën për filozofi. Mamaja ime ka qenë mjekë. Mamaja ime ka qenë dy mandate ndihmës gjyqtare me Sokol Binaj, që sot është antar i gjykatës lartë. Dhe kur të shkoj çështja ime në gjykatë lartë, Sokol Binaj nuk mund të jetë dot gjyqtari çështjes time. Mamaja ime ka qenë 13 vjet në një zyrë me Valentina Leskaj. Ajo punonte për gruan intelektuale në Bashkimin e Gravëve në këtë godi. Se këtu ka pasur Bashkimi i Gravëve. Valentina Leskaj punonte për gruan punëtore. Mamaja ime ka qenë kryetare e gruas Tiranës. Fatmir Xhafa ishte kryetari i Rinisë Tiranës. E pra këta të gjithë janë milionerë, me biznese, mamaja ime nuk bleka do të një shtëpi, edhe pse nga 90-ta e tuti është marrë me biznes, të cilat janë të gjitha të dokumentuara, si asë njëri tjetër, që zbesoj të ketë dokumenta si që ka dorëzuar mamaja ime, edhe me tatime të paguara. Nuk po merrem me gjërat e tjera politike që janë, sepse ekipi avokatëve do merret seriozisht me këtë gjë, sigurisht që dhe unë do merrem politikisht me këtë gjë, se ligjësh do merren avokatët, dhe do t'i ndjek hap pas hapi të gjitha këto gjëra. Por vetëm duhet të kenë të gjithë një gjë parasysh, që karma is a bitch. Sot janë me fëmijët e vegjël, por kur ti ke fëmijë nga 25-26 vjeç që duan t'i kërkojnë, t'i intimidojnë dhe t'i turpërojnë prindërit e tyre, do t'je dhe ata në këtë pozicion. Por vetëm se ka një ndryshim. Monika Kryemadhi dhe Ilir Meta i kanë arritur gjitha gjërat vetë. As nuk kanë shitur trupin, as shpirtin dhe as mendjen për të qenë xhelatët në dorë të një grupi mafioz dhe kriminal. Faleminderit, jam e hapur për çdo pyetje. Janila Malokur, raportu dhe ju në fakt deklaruat dhe sollët në sërë argumente që përshme ju e konsideroni, po themi politik i shqipë të proces. Pyetja ime është e thjesht, a do të respektojnë Monika Kryemadhi masën dhe detyrim pare shqiptja? Po pa tjetër. Edhe pse është drejtësia e kastruar Edi Ramës, do të respektoj. Edhe Gandhi. I respektoj regjimin britanik. Edhe Mandela u futi së 3 vjetë në burgë, pasaj kur doli nga burgu u martu me grutre, po. Beteja nuk është ke forca. Beteja është ke argumenti. A ka argument sot qeveria shqiptare për inqeneratorin e Tiranës? Se meremi me inqeneratorin që nuk ekziston. Po ndërtimi paleje të 15 hektarve, me miliona metra kubë dhe, të cilat e kalon vlerën mbi 400 milion euro, e cila është përkthyer në pallate me clearing, tek pallate të cilat pastrojnë paratë e drogës të Dubajit, të Spanjës, të Anglisë, të gjithë tjera,
Qa pun spaku? Ka 4 vjetë. Bashkon spaku çështjen e Ilir Metës Çezdia me çështjen e Monika Kryemadhit. Po 5 vjetë, pëse se zgjidhi spaku çështjen e Ilir Metës Çezdia? Është qesharake që kështë të qarka aty. Ska zgjë. Po s'kan argument dhe ju duheshte të mbyllim gojën Ilir Metës, hajde ta fusim brenda. Të bëjmë atë proces dhe rëmbim kriminal, një lloj si që bën njerëzit të tjerë që u zhdukën bandat e Shijakut e të Lezhës me radhë. E çfarë ishte kjo? Gjejnë ata 10-2 metra gjatë pa trun kokë, i veshin dhe me kapuç, me kalashnikov, e këpo kapnin? Këpo kapnin? Kur e kanë kërkuar ata Ilir Metën dhe s'u ka vajtur në njëherë? Edhe pse i kanë rënë qafë? Pavarësisht se kemi qëndrime të ndryshme për sa i përket komunikimit mediatik. Kur u ka thënë Ilir Meta jo atyre? Se kush është Ilir Meta që e rrëmbejnë ato ashtu? Pastaj na del dhe një motor fakër atje që e godet në kokë. Parojnë që Shqipëria është një fshat i vogël dhe gjithë një themi. Kush është policia në Ritan Albatit? Policia në Ritan Albatit në bëga në aksion policesk? Policia e grupit të Shijakut e Vezëve dhe Miellit në Durrës që kontrolon portin e Durrësit, drejton policinë e shtetit. Po të hapim gojën edhe se çdo njerëzit këtu qelbet. Po sigurisht tentova unë të hap gojën për inceneratorin e Tiranës. Vës subazja, vazhdojnë paratë paguar, vazhdojnë televizionet paguar, për kundrazi vazhdojnë dështohen edhe shpëzimet të tjera dhe shumë gjëra të tjera. Sonja Kryemadhi, mund të thoni cilët janë njerëzit tuaj që janë zhveshur dhe individuar në aeroportin siç e ka thënë? Mjeku, kirurg, që ka operuar fëmin tim. E kanë marrë si kriminal.